Ju përshëndesim të gjithë, sot do t'ju prezantojmë dy nga rezidencat më të reja në zonën ku ne veprojmë dhe pse ky do të ishte investimi i duhur për ju. Ju ofrojmë mundësinë që të zgjidhni apartamentin e duhur, na ndiqni. Jemi tek rezidenca Porcelan 2 e vendosur në rrugën Xhafize Keko. Projekti po zhvillohet në një zonë e cila dita ditës po kthehet një ndër më të kërkuara. Në fazën në cilën është aktualisht rezidenca, keni mundësi të zgjidhni apartamentin që dëshironi dhe me çmimin mjaft konkurues në treg. Çfarë bën diferencën? Izolim akustik, termoizolim, ambientet të përbashkëta me gjelbërim, hapësirat e dedikuara. Kjo mund të jetë mundësia juaj. Ndërsa këtu ndodhemi te kompleksi ASL2, rruga Sadik Petrela i Zhvenjo. Projektuar me një qëndrueshmëri të lartë sizmike nga teknikë të kualifikuar dhe me përvojë, kompleksi organizohet nga 4 godina banimi dhe shërbimi, 9 kate bitok me 2 kate parkimi nën tokë. Arkitektura bashkëkohore dhe funksionale godinës lejon zhvillimin e apartamenteve me hapësira të mëdha dhe të shfrytëzueshme. Në katin përdej janë pozicionuar hapësira shërbime, shumë e lehtë të aksesueshme, me sipërfaqe të ndryshme duke ju përshtatur çdo lloj biznesi. Pse mendon se duhet të investojmë në rezidencat e reja? Sepse rezidencat e reja ofrojnë cilësi më të lartë ndërtimi sipas standardeve më të fundit. Ofrojnë shumë lëshmëri opsione që i përshtatet çdo kategori e vlerës. Keni mundësi të personalizoni çdo element sipas shijes suaj, duke qenë ju vlerësi i parë. Ofrohet siguri, komunitet dhe hapësira argëtuese për familjen tuaj. Nëse jeni të interesuar për të blerë në rezidencat e reja, na kontaktoni.